Drejtori i shërbimeve publike Qele Lamaj për televizionin Besa na njoftoi se për shkak të disa problemeve që kemi pasur me kecin, për shkak të kapllove të tensionit të lartë, ndërtimi rreth rrotullimit në rrugën Adem Jashari tek ish objekti tashmë i rënuar i Liris në lagjen Bashdërhane në Prizren. Kjo punë është shtyer, por para 2 ditësh kemi marrë miratimin e kecit, nga dje kemi filluar që atje të punohet. Gjithsesi, drejtoria e shërbimeve publike është në vazhdim e shumë edhe aktiviteteve tjera, në këtë rast edhe në lagjen Bashdërhane, ku kanë fillu punimet para 2 deri 3 javësh ashtu. Kem pas një komplikim në kuadër të punimeve, na kanë rezultuar 2 kablo të tensionit 110 kV. Normalisht është dorë të lajmërojmë organet kompetente në këtë rast keci, edhe gjithë kjo shtyrje, të themi, ka ndodhur për shkak zgjidhjes teknike të kecit, të cilët është dashur të pritet. Zgjidhja teknike në ka ardhur javën e kaluar, pikërisht ditën e ne kemi fillu me vendosjen aty në kabllove ndërtoksore, edhe qysh sot kompania tjetër, këtë rast Renelo Altahiri, i cili ka një kontratë me drejtorinë e shërbimeve publike për asfaltimin e asaj pjese, kanë fillu punimet. Përveç kësaj, është bërë dhe disa kanalizime dhe si të ujrave atmosferike, është bërë dhe kanalizime të ujrave të zeza. Nuk ka ndonjë vonesë, presim që në brenda 10 ditësh e gjithë kjo infrastrukturë na përfundoj, edhe njëherë për gjithmonë në qytetin e Prizrenit komunikacionit të zhvillohet në mënyrë më të mirë të mundshme që ka mundësi. Ashtu nëse kushtet klimatike mbajnë, besoj se brenda 10 ditëve do të kryhen edhe punimet tek shtëpia e Bardh, do të përfundojnë punimet në kuadër të projektit ndërtimi rreth rrotullimit në rrugën Adem Jashari tek ish objekti tashmë i rënuar i Liris në Bashdërhane në Prizren, tha drejtori Qele Lamaj. Se kushtet atmosferike na lejojnë gjithsesi që brenda 10 ditësh duhet të përfundojnë. Nëse ka me kena me pas rreshje shiut, atëherë duhet ta dimë që shtresa asfaltit në po mashinë nuk shtrohet. Por gjithsesi ne presim që brenda këtyre 10 ditëve, 2 javë maksimum, do të na përfundojë kompleta infrastruktura. Shpresojmë në bashkëpunim dhe mirëkuptim nga banorët dhe qytetarët, tha drejtori Qele Lamaj.